Në këtë edicion në koha jon do të ndiqni, presidenti për delegacionin e Këshillit Evropian, Shqipëria ka probleme serioze, votimet e 30 qershorit kapën shtetin. Kreu i Parlamentit Evropian në Selim Blu, Basha zbar takimin me Sasolin, Partia Demokratike po bën gjithçka për hapjen e negociatave. Monika Kryemalli takime në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, LSI ka projekt për rikthimin e të rinjve dhe të rejave nga emigrimi. Opozita kundër paketës anti-KÇK, të shënjestrohet pasuria e Sajmir Tahirit, bën një luksi me rrok shteti. Presidenti i Republikës Ilir Meta priti sot në takimin e delegacionit të nivelit të lartë të Kongresit të Autoriteteve Lokale dhe Rajonit të Këshillit të Evropës, i cili po zhvillon një mision faktmbledhës në Shqipëri. Kreu i shtetit vlerësoi rolin e Kongresit si garant i parimeve të Kartës Evropiane dhe veçqeverisjes vendore dhe garantimin e tij për monitorimin serioz të situatës në Shqipëri. Ai theksoi se Shqipëria ndodhet në krizë dhe çekuilibër të plot të mekanizmave të kontrollit dhe balancës. Votimet një partiake të 30 qershorit nuk i dhanë zgjidhje krizës, por cënuan rënd dhe demokracinë vendore, duke zhytur më shumë vendin në rrugën e paligjshmërisë dhe kapjes së shtetit, vuri në dukje presidenti Ilir Meta. Kreu i shtetit u ndal në disa ligje të miratuara nga kuvendi, të cilat sipas tij cënojnë autonominë vendore dhe disa parime bazë të kartës evropiane, të cilat priten të shqyrtohen nga gjykata kushtetuese ende jo funksionale. Kushtet e Bundestagut, shtoi presidenti Ilir Meta, janë pasqyra më e qartë e problemeve serioze me të cilat përballet vendi, por gjithashtu harta më e sigurt për rrugën evropiane që duhet të ndjek pavonesë Shqipëria. Presidenti theksoi se është etike për të ardhmen e qytetarëve shqiptar që kësaj situate t'i jepet një zgjidhje tërësore, duke i rikthyer legitimitetin e munguar institucioneve përmes votës së lirë të qytetarëve. Në ditën e dytë të vizitës së tij në Tiranë, presidenti i Parlamentit Evropian David Sassoli takoi sot drejtuesin e opozitës në selinë e Partisë Demokratike. Është vetë kryedemokrati Lulzim Basha, i cili përmes rrjeteve sociale ka zbardhur detaje nga takimi me presidentin e Parlamentit Evropian. Më tej Basha tregon se Sassoli gjatë takimit garantoi se do të jetë një mbështetje për rrugën e Shqipërisë drejt antarësimit të BE-s. Ndër të tjera, lideri demokrat i përcolli mesazhin kreut të Parlamentit Evropian se opozita e bashkuar po bën gjithçka që aspirata e qytetarëve shqiptar për hapjen e negociatave me BE-n të bëhet realitet sa më parë. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemalli, ndodhet këtë ditë për një vizitë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kryemalli ka zhvilluar një takim me anëtarët e komunitetit shqiptar në New York. Monika Kryemalli shprehet se me shqiptarët në SBA ka diskutuar për iniciativën që LSI po përgatit për rikthimin e të rinjve dhe të rejave nga emigrimi në Shqipëri. Kryemalli u shpreh se kapacitetet intelektuale të shqiptarëve në emigrim duhet të përdoren për zhvillimin e Shqipërisë. Ajo shtoi se që të bëhet e mundur kjo, duhet që qeveria shqiptare të ketë një projekt të qartë se si shqiptarët në emigrim t'i kenë dyert e hapura për të investuar në Shqipëri. Ne në fakt duam të bëjmë nismën super brain, që e kemi quajtur, për t'ju ftuar të gjithë ju me planet tuaja, zhvillimi, biznesi, për të kthyer në Shqipëri. Për të krijuar një infrastrukturë që për të rinjt që janë nga mosha 18 vjeç deri në moshën 30 vjeç, taksat janë zero, sepse kjo do të jetë një mundësi që ju të zhvilloni bizneset tuaja, për të bërë një betejë për të hequr double taxation. Kryetaria e LSI-s u shpreh se diaspora është një pasuri e paçmuar, e cila nuk mund të lihet jashtë vendimeve të vendit dhe i takon politikës në Tiranë të gjejë format për angazhimin e tyre në Shqipëri. Investimi amerikan, shtetasit amerikan dhe Amerika do të jetë shumë e vëmendshme ndaj Shqipërisë. Ambasadorja e re e Shteteve të Bashkuara në Shqipëri, Yuri Kim, deklaroi se të gjithë kandidatët që do të bëhen pjesë e byros kombëtare të hetimit duhet të nënshtrohen testit të poligrafit. Aplikantët do të kontrollohen nga 5 ekspertë. Gjatë pjesëmarrjes në certifikimin e ekspertëve të poligrafit të organizuar nga Ministria e Brendshme, diplomatja theksoi se reforma në drejtësi është një element i rëndësishëm. Ndër të tjera, Kim nuk la pa përmendur edhe ndihmën që ka ofruar dhe vazhdon të jap SBA-ja për vendin tonë. Duke marrë shkas nga miratimi i paketës anti-KÇK, sekretari për çështjet ligjore në Partinë Demokratike Çlirin Gjata nënvizoi se kryeministri Edi Rama duhet të lejojë policët të verifikojnë pasurinë e ish-ministrit Sajmir Tahiri.
Gjatë një deklarate për mediat, gjatë akuzoi kreun e qeverisë se i del në mbrojtje Tahirit, ndërsa shtoi se paketa anti-KÇK është një veprim propagandistik me qëllim për të mashtruar ndërkombëtarët. Me operacionet sajuara keq, Edi Rama duhet lejoj policinë e tij të vendosë në shënjestër pasurinë e Sajmir Tahirit, i cili ka hyrë në histori për kanabizimin e plot të Shqipërisë si askush tjetër në histori. Është një nga subjektet ideale të ligjit propagandistik të Edi Ramës. Sipas demokratëve, krimi i organizuar nuk mund të luftohet nga kryeministri Edi Rama, pasi është mik me kriminalët. Edi Rama nuk ka ndërmend të luftojë krimin i organizuar, pasi nuk e lejoi policinë e shtetit të sekuestrojë pasurinë e trafikantit të drogës Edmond Bego. Njësoj ka vepruar edhe me Sajmir Tahirin, sepse Sajmir Tahiri e mban peng Edi Ramën, me gjithë shka di për lidhjet e Edi Ramës me krimin e organizuar. Theu tre postobloqe të policisë me një shpejtësi të çmendur. Një skenar i tillë është ideal për filma, por Liron Sheu e realizoi në Shqipëri. 27 vjeçari, një person me precedent penal ka qenë duke lëvizur me një makinë me targa greke nga Korça. Policia i ka bërë me shenjë që të ndaloj, por ai vijoi rrugën i pashqetësuar. Forcat e policisë së Korçës kanë njoftuar kolegët e Pogradecit, por as atyre Sheu nuk i është bindur, duke vijuar rrugën drejt Librazhdit. Edhe policët në këtë qytet tentuan ta ndalonin, por Sheu i dha gaz drejt Elbasanit. Në këtë qytet policia i kishte ngritur një postoblok, nga ku merrni pjesë edhe forcat shqiponja. As këtu Sheu nuk kishte mendje për të ndaluar. Duke parë të gjitha thyrjet e postoblloqeve, forcat shqiponja, ato të patrullave të përgjithshme dhe të qarkullimit rrugor në hyrje të qytetit të Elbasanit ngritën një pikë kontrolli. Drejtuesi i mjetit ka tentuar sërish që të largohet, por këtë herë goditi makinën e policisë dhe dy mjete të tjera, dhe kështu arratia u ndal. Përpasoj të këtij aksidenti ja plagosur 5 persona. Policia thotë se edhe në vitin 2018, 27 vjeçari ka kryer të njëjtat veprime duke mos mbidur urdhërit për të ndaluar. Policia sqaron se nuk ka patur të shtëna me armë gjatë ndalimit të automjetit. Një letër e shkruar nga shkencëtari Albert Einstein, në të cilën ai shtjellon konceptin e tij për fen, u shit në New York për 2.9 milion dollar gjatë një ankandi të organizuar nga shtëpia Christie's. Fituesi i çmimit Nobel, atëherë 74 vjeçar, i ka nisur një letër një faqe e gjysmë filozofit gjerman Erich Gottkin në përgjigje të punës së këtij të fundit. Kjo letër konsiderohet si deklaratë kyçe në debatin mes shkencës dhe fesë. Në këtë letër të shkruar në gjuhën gjermane, Einstein i diskuton besimin në Zot. Fjala Zot për mua nuk është asgjë tjetër veç se produkti frikës njerëzore. Bibla është koleksioni i legjendave të nderuara, mirëpo me gjithatë primitive. Asnjë interpretim, pavarësisht sa delikat mund të jetë, nuk mund të ndryshoj asgjë për mua në këtë çështje, ka thënë ai në letër. Kjo nuk është hera e parë që letrat e Einsteinit janë vënë në ankand. Aventurat e skuadrës Barcelonës mund të jetë një shans i madh për Emanaj. Lojtari kombëtar son është përfshirë në listën e futbollistëve të Blaugranëve për ndeshjet e Championsit në fazën me eliminim direkt. Trajneri Setién e ka vëzhguar nga afër 22 vjeçarin duke i dhënë besimin për ta pasur në listë bashkë me hyjës si Messi apo Griezmann, por duke përfituar dhe nga mungesa e Luis Suarez. Në listë janë përfshirë 5 lojtarë të Barcelona B: Abe, Arayo, Sersanedas, Kike Savario, Sergio Akieme, të cilët kanë zënë vendet e lojtarëve të larguar gjatë mërkatës e janarit. Në listën A mund të përfshihen maksimalisht 25 lojtarë, nga të cilët 2 duhet të jenë portierë. Arsyeja që këto 6 lojtarë nga Barcelona B janë në listën A është sepse nuk i plotësojnë kërkesat për të qenë në listën B. Ata duhet të jenë futbollistë në 21 vjeç që kanë luajtur në akademinë e klubit për të paktën 3 vjet. Sipas rregullore së UEFA-s, lista B mund të dërgohet deri në mesnatë, një ditë para një ndeshje të Championsit. Edhe pse duket e vështirë që Mane të luajë ndaj Napolit, ai mund të grumbullohet për të qenë i gatshëm.